shpesh ata që marrin akte në favor të Partisë Demokratike për shkak të retorikës zotit Berisha që në disa raste në fakt ka kaluar çdo vit kuqe brenda një lufte të brendshme në parti, më besoni për to, ka kaluar çdo limit njerëzor, arsye, logjike, pra ka kaluar çdo lloj limiti dhe është në kufit e dëmit të parikuperueshëm për Partinë Demokratike. Pra retorika e tij bën që ndonjëherë aktet e atyre njerëzve që vërtet e duan të ardhmen e Partisë Demokratike të mos bien sy. Ishin këta 22 apo më shumë deputet të grupit parlamentar që i drejtuan gishtin Lurzim Bashës, përfshirë dhe mua, dhe i kërkuam që për në interes të Partisë Demokratike do duhet të jepte dorëheqjen dhe të bënte një hapas. Së dyti, do ju përgjigjem atë vetëm ta përfundoj. Së dyti pa dal ende vendimi i gjykatës shkallës parë, dhe ju lutem ta kujtojmë për opinionin publik, shumica e këtij grupi parlamentar, por dhe kryesia e Partisë Demokratike, doli me një vendim dhe tha të ndërpresim me njëherë fushatën e sharjeve dhe fyreve ndaj njëri tjetrit, të ngrejmë një grup të përbashkët dhe të bashkojmë partinë. Në atë moment nuk ishte vendim gjykatë të shkallës parë që njifte Komisioni Rithemelimit si organ drejtues. Pra është një hap i dytë i të njëjtit grupim për bashkimin e partisë. Pasi doli vendimi i gjykatës, nuk pat edhe pse është i pa ekzekutueshëm në momentin që flasim. Dhe po ju jap një fakt. Këta që janë drejtues të partisë, ta spaguajnë dot dritat, ujin dhe rrogat e punojësve të administratës së Partisë Demokratike. Se nuk i njeh asnjë institucion. Nuk i paguajnë. Po pra, se më kërkojnë mua të firmos vullën e keni për energjinë elektrike që harxojnë këta në godinën e Partisë Demokratike. Lërjani vullën shumicës antarësisë. Po flasim për statusin e shumica antarësisë do duhet verifikohet në një proces të brendshëm. Zonja, patjetër. Shumica arka e partisë ta paguajnë. Patjetër, shumica do duhet ta ketë vullën në një proces të përbashkët që përcakton kush është shumica. Unë mund t'i jap një fakt tjetër. Në procesin që kanë bërë këto, disa nga kryetarët që kanë mbështetur Lulzim Bashën, nuk kanë dashur ta lëshojnë edhe për ego tyre postin e kryetarit partisë, dhe kanë hyrë në garë dhe ju garantoj që kanë fituar të gjithë. Se cili për tyre që mbështet Lulzim Bashën dhe që ka hyrë në garë me votimin një antar një vot, ka fituar. Që kështu kjo çështja e shumicës mbetet për tu provuar në një proces të përbashkët dhe të organizuar me rregulla përbashkëta. E sigurt është, ju thoni përbashkët, por niset të marrë zgjedhje. E sigurt, zonja Vasili, është që Partia Demokratike e përçar me shumicë apo me pakicë nuk ka rëndësi, do duhet që të jetë bashkë për të mundur Edi Ramën. Dhe ne kemi një palë që është ky grupi i deputetëve që sum bën një lëvizje kundër Edi Ramës, derisa